Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit 21, po ndiqni Oppo Plabin Summer. Pranë meje është Veton Osmani, fotografi tashmë i njohur për gjithë juve. Përshëndetje Veton. Përshëndetje Arta, përshëndetje Oppo Plabi Summer. Është knaqësi ta zhvillojmë këtë intervistë bashkë. Unë kam pas më vështirë se ti je gazetare. Gjithsesi, ne gjithsej do t'i bëjmë 6 pyetje. E vazhdojmë pak me çit në pozitë më vështirë. Pyetja e parë për ty. Kemi na folë për 6 vende më të bukra që i ki vizitu ndë njëherë. Pjanisi për qëti venisht. Mu si fotograf më kara shumë të unë për vene ndryshme, edhe i kena pikat venet më të mira për fotografi, po një kësisht edhe i këmë shiu. Ja kësha njës mas pari për Londrës, ven shumë i bukur. Pastaj e kemi New Yorkën, ven shumë i mirë për më vizitu. Ka të përqa ma shumë? New York më pëlqen energjia, 24 orë energji, si mëngjes, si tret natës, si gjithë ditën e ki, gjithë natën. The city that never sleeps. Bravo. Nëmër 3 është Dubai. Është një vend shumë i mirë që të mahnit me ndërtesa, me që ka mujtë me bu njerëzit. Qëka kanë investu, dëmëdhonë është diçka shumë e çuditshme. 4 është vend shumë i mirë, është edhe Zvicra, konkretisht Zürichu. Ka pëlqy shumë, një vend shumë i qetë, një vend shumë e rregull, një vend që të mahni që gjithë shka është në vendin e vetë. 5. Numër 5 është Franca, Parisi. Këtu edhe këm shiu ma shumë se edhe këm punu begi. Ka ra me shiu qendrën e Parisit, kullën Eiffelit, muzeet, gjitha këto vene i këm vizitu. Edhe më kalon shumë për shtypje. 6. Mënej që është jugu i Shqipërisë. Edhe është një vend shumë i mirë për më vizitu, është një vend me plazha është bukra, me gjithë shka është mahnit, aj që din me vizitu dhe me vlerësu në mahtë. Vazhdoj me pytjen tjetër, pytja e dytë, gjithashtu vlen 6 personalitete që i ki taku të që t'kanë lorën bresa. Personalitetet njofta me thonë drejten në kara me gjithë me punu, me shumitën mos të thëmë gjithë, edhe gjithë e ka një energji shumë të mirë që nuk mujmë i dalu shumë, po pjanisi për një personi që është tepër i veçan për mu edhe më ka një mu shumë edhe lërsoj shumë, është Fadil Berisha, një person shumë që zdinë si me përshkru njëri ato, tepër njëri human, njëri shumë i mirë. Numër 2 është po ashtu më kara me nejtë edhe me punu me presidentin, një femën shumë e fortë, shumë e fuqishme, një ambasadore shumë e forë që nëjë ka zritë të tyrën gjitha nejë. E përshëndesim këto momente? Personalitetet tjera ka shumë njerëz nga estrada që ka një energji shumë të mirë, që njerë mësën shumë për tyne, po ashtu e komponuar me shumë njerëz ndërkëmtar, që se dhja e vlenë mi cekë, se zdi saj një opinion i unë, mirë po isha cekë të këta dy që janë kështu të njerës që ja vlemi për me. Duhet mi cekë 6, kështu që është loja. Ka me ikve tonë. Mani, vrejështë. Apo jo dy e në të forë. Kërkujmë falje për ata tjerë që si përmend, po 6 gjithë. Po dy të forë në është e në bëllë. Pe lojnë anë e disa të më gujtonë unë nja 4. Adelina Tahiri. Adelina Tahiri. Abi. Ljabi një me më starojnë, a Ljabi se edhe kjo është një... Arjani. Arjani që nga ka tranu gjatë yre ditëve të pushimit, a i bidja e është nëmër një. Edhe dë. Edhe dë? Nga cila fush mëre? Edhe një në fakt. Edhe një. Nga? Modelimi. Nga modelimi, po, është edhe aktorja Eliza Dushku. Edhe modelja e njore, Emine Qunmulla, që janë është një personalitet të e për i fort. Ske fështirë. Vazhdoj me pytjen tjetër, gjithashtu. Kjo pak ma e letë, është personale 6 aktivitete sportive që të pëlqenë ty ma të e për. Po shumë mirë, së ne më këzë njëri sportive dhe i kushtoj vetit shumë rëndësi. Munona këtë aktivitete sportive, po kështu e cje në preferoj shumë, ne. Së është shumë e mirë, notim, në rruj, dë është hajdo, fitness, në rruj një ujtë, fitness bëjë, së të ditë, aerobik,
Munona. Atletik. Sportet luftarake më herët i kom pëlqy, dhe më thonë, këtë sportet luftarake është tini me një, se ta shumë s'ta përmeni po të tonët. Edhe më rrejë, kësë këtë gjiptarë. Gjoshtë. Vazhdoj me tjera. Preferencat e tua në ushqim, 6 lojet ushqimit që të pëlqenë ma shumë. A që kjo shumë e mirë. Ushqimet, si stashe ma herë, që më karo me utu, këm pravu shumë ushqime ndryshme, tona kuzhinat. Vishtë kinezve jo, zë. Po më nej... Pse? Kinezve kështu që e kanë modernizu pak. New York më karo shumë e hongër ushqim kinez, po është ma i but pak, se jo që është që menojnë anam. Mas pari më pëlqenë shumë, shumë më pëlqenë kuzhina shqiptare. Kuzhina në nëstem, që përshëndes. Aje i bënë qashë mirë sene që s'moj me ndru me kuzhëhec. Ne, kuzhina shqiptare. Më pëlqenë shumë pastat. Përgjësi pastat, pa shumë makaronat. Dë. Tëre, më pëlqenë ushqimi tajlandez. Në vanë kuzhina tajlandeze. 4 5 Më pëlqen flia në plazhë. U qemi deti. Okej, në gjithë dhe kja? Po flia është diçka special. Normal. E ka cekë edhe rita ura që i pëlqen shumë. Normalisht, s'mujna me hupa to është. 6 Më pëlqen ushqimi i detit. Ushqimi i detit në përgjësi qka ka për pëlqen. Tash, këthejemi të një temë tjetër. Ti si fotograf që je, cilat ju në këshillat, 6 këshilla për famna, kryesore, për mu do kësa ma bukur? Me thonë drejten, ka shumë këshilla, po tash po flasëm mu si fotograf, menej se gjdo famën do të miret me fitness. Numër ne. Do më thonë me fitness, me sportën përgjësi, ti kushtojnë shumë rëndësi ushqimit. Përshkak se ushqimi ndikon shumë në tonalitetin e lëkurës, freskin, po ashtu edhe të mbojnë, dhe më thonë, trupin lëkurën, edhe jashtë. Tjenë sa ma thjeshta, po, sa ma thjeshta, me ditë me dalu natën dhe ditën. 6 Fluht, mi majtë shnetëshme. Jo djegme, jo mi regullu si ditën, si natën, po me ditë kurë. Vazhdojmë me pyetje numër 6. 6 sande që nuk mundesh pa to. Ue, pa hongër buk. Që janë do mos dosh me njëtën të ndër, përdeqme? O, shumë problem mi dalu këto 6 sande që... Parati, hafaja është. Mu ka posi që më tyre 3, 2 durë dhe aparati, 3. Aparati. Kire. Telefoni. Kompjuteri. Që ne kam punën gjatë. Po, 5. Familja, pa familjes, më i menaj, dy që është bona i mund. Ndaj familjes, më duke pak. Si që këtë ikon largë, mini avë, ditë së në ri. A ki kaj të hala këtu sa jemë pushime? Allah, e s'po më lojnë, besë s'fa shes një e mi, e të qishë me kajtë. Vetëm këtu ishen 6 pytjet që i kemi përgadit për këtë emision. Diçka për fund, diçka ndonjë mesaj për gjithë ata që po të ndjekin këto momente? Desham ju fajndru gjithve, Nistenishit, Labit, Fibullës, gjithë ata që në kanë përkra, në kanë pruhtë. Dhe përkallëm një kohë shumë të mirë, pa ndirë dhe ty për pyqet që konë shumë e shtirë, se që shumë e nëva gazetare, që ne i konë pak fobi, kamera, që ne në mësu gjithë mrapa, po e kallëm shumë mirë. Atër shikus të ndëruar, kjo ishte tëra për këtë intervjiz, besojmë që jeni ndatë knaqën, ne shijemi prapë.